Ballerini Iliri Shaqiri, fituesi I Big Brother VIP 1, ishte I ftuar në emisionin Më lër të flas në episodin e parë të sezonit të dytë. Iliri u pyet për mendimin e tij për disa nga konkurrentët e këtij edicioni të Big Brother VIP. Luizi e shikoi një person, një lojtar shumë të fortë, realisht e karakterizon qetësia e Ilirit dhe batutat e Donaldit. Ama mendoj që të jesh klas dhe fitues duhet të jesh original, tha Iliri. Ndërsa për Oltën tha, mendoj është shumë luftarake, ka ndryshuar strategji. Olta është në evolucion si personazh, me aq sa I shikoj. Për Sabianin, partnerin e tij në edicionin e parë, u shpreh, u gëzova se hyri se kisha kohë që nuk e shikoja. Çdo baba e di vetë se çfarë duhet të bëj kundrejt instiktit që ka për fëmijën e tij. Ai u pyet se kush del këtë javë në nominimin kok më kok midis Oltës dhe Kiarës. Nuk do kishte sfidë pa Donaldin ose pa Ilirin në finale, njësoj siç nuk do kishte pa Luizin ose Oltën, tha ai. Thank you.